Pyesim pak doktorin tani, është vaksinimi zgjidhja më e mirë gjithmonë kur flitet për viroza të tilla, për gripin, po edhe vetë Covidin? Atëherë në radhë parë, po që mikoplazm pneumonia di problemi aty, nuk ka një vaksin ndaj mikoplazmës, kështu që thjesht s'ka. Kështu që nuk, kjo s'do të thotë që s'mund të ketë. Sepse nëse mbani mend ju, sot një vit u zbulu një virus tjetër nga media RSV-ja, virusi respirator sincizial që ne njohim prej 67 viteve diçka e tillë, por u zbulu zbulu nga zëtarët. Mirë, po çka ndodhi? Në fakt, në majtë 23 u kriju për herë të parë vaksina ndaj RSV-s. Pra, nëse deri dimrin e kaluar s'ekzistonte një vaksinë, në maj u kriju vaksina. S'ka ndonjë rëndësi kjo element, pra do të thotë që edhe për mikroplazmën ndoshta dikur dhe mund të kemi një vaksinë, por sot për sot nuk ka. Njëri element. Elementi i dytë, në fakt kur ne flasim për maska, është një minimum masë, pothuajse s'ka efekt, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijët e vegjël, sepse maska nuk është thjesht një, duhet dish ta përdorësh. Dhe edhe mas 3-4 vitesh akoma njerëzit nuk din ta përdorin, se është e vështirë për tu përdorur. Nuk është gjë e lehtë përdorësh maskën, është diçka me të vërtetë e vështirë, do trajnim në dur. Kështu nuk ka ndonjë efekt. Efekti i madh atje, ato kanë mbyllur shkollat. Pra momenti që kanë mbyllur shkollat, ka një masë shumë më të madhe. Kjo është qesharake me këtë. Po mbyllja e shkollave është tregues që ata me të vërtet kanë një problem. Është vërtet, pra, dhe po na thoshë diçka më herët që me Kinën ti je shumë skeptik për sa i përket informacionit që vjen nga Kina dhe se OBSH-ja kontrollohet nga Kina. Në një formë apo në një tjetër. Dhe kjo të bën ty që thuash ok, është kjo çfarë thua deri tani, por un do ta mbaj një mendje të rezervë, po, patjetër, sepse SUZ bez dot 100%. Jo, nuk SUZ bez dot, edhe për shkak të çfarë ndodhi gjatë Covidit, besoj ato janë prova flagrante dhe të qarta ku OBSH fillimisht doli dhe tha nuk është një problem i shëndetit publik, një emergjencë me karakter ndërkombëtar, sepse nuk pas kemi ne prova, ndërkohë e pavërtet. Ndërkohë që kishte tashmë raste jashtë Kinës pafund të raportuara. Mira raste tilla dhe i pari që ngriti problematikën që Taiwani. Taiwani ngriti problematikën, tha kemi raste të ngjashme me SARS-CoV-in e një herë një kohë. Dhe çfarë bëri OBSH-ja me deklaratën e Taiwanit? Nuk e mori parasysh. Nuk e mori parasysh sepse Taiwani nuk është një shtet i njohur nga OBSH-ja si shtet më vete. Sepse ç'lidhje ka kjo me shëndetin? Hajde ta shpjegojmë. Politike. Por ama ne dim konfliktin që ka Taiwani me Kinën. Nuk e mori parasysh fare këmbanën e parë të alarmit që unë normal e pres nga një shtet fqinj, se fillimisht bën sens si një shtet fqinj. Ta mendosh se autoriteti më i lartë shëndetësor. Dhe duke qenë se Taiwani nuk ka një prezencë dhe nuk është i pranishëm në këtë asamble etj., pra për arsye puro totalisht gjeopolitike, nuk u mor parasysh lajmërimi i parë. Dhe kur u morën parasysh lajmërimet e shteteve shumë larg, se tash ti po ta dha diskutimin Europa apo Amerika, tashti është, kjo është në sytë të gjithëve. Sa për kujtesë, OBSH-ja ka shpallur pandemi më 11 mars. Rastet e para në Shqipëri kanë qenë më 8 mars. Pra tashmë 3 ditë pasi ne kishim rastet tona, ti na thua që është pandemi, tashi s'kemi më nevojë se ne tashi shohim vetë. Pra detyra nuk u bë ku duhet. Pse nuk u bë ku duhet? Ne kemi, do thoni juve, po mirë, kjo është gjë më e mirë që ne mund të kemi për momentin, por realiteti është fare e thjeshtë. Sekretari i përgjithshëm, quhet sekretari i përgjithshëm drejtuesi OBSH-s, tash fjala sekretari i përgjithshëm gjithë neve na bën të kuptojmë që nuk është një term shkencor, është një term politik. Gabriel Jesus për shembull, votohet nga asamblea e delegatëve. Tash ja, votohet nga asamblea e delegatëve, edhe një herë nuk duket organ shkencor, dhe kush janë delegatët? Janë ministrat e shëndetësisë të shteteve anëtare të Kombeve të Bashkuara. Që sërish janë persona politik. Tani gjithë këto produkte dhe gjithë këto procese janë politik. Pra kreu i OBSH-s prodhohet politikisht nga ministrat dhe shëndetësisë të nga delegatët që janë ministrat. Jo shkencërisht. Dhe kështu e kemi vendosur. Se ne e përfiturim atë sikur është një doktor, sikur atë kanë zgjedhur. Jo, nuk është asnjë. Elita e mjekësisë botërore është aty. Në këtë rast është imunolog, po që vjen nga fushat biologjike. Dhe krau tjetër, mos harrojmë se ka dhe një propozim për këto, pra kush do bëhet. Dhe propozimin në këtë rast për sekretarin e përgjithshëm aktual, që është rizgjedhur tashi Rishtazi, ka qenë propozim sërish i Kinës.
dhe kështu ka qenë dhe më përpara, pra me paraardhësit e tij. Kështu dhe duke marr parasysh që këtu ka bler votat e vendeve anëtare. Nuk e di, këtë nuk mund ta themi, këtë mund ta kontrollojnë kush duan. Por ne dimë që ka 194 shtete antare në këtë organizatë. Dhe nga këto që 94, vota, për shembull, vota Shqipërisë është e barabartë me votën e Francës. Patjetër. Edhe barabartë me votën, nuk e di, një shteti në Azi apo në Afrikë e tjerë. Dhe shumica dërmuese tyre që 94 shteteve, ne nuk e dim që nuk janë shtete të zhvilluara, të fuqishme, me një autonomi, me një kapacitet demokratik etj. Pra, mund ndërhysh shumë lehtë aty. Problemi është që duhet heqim dorë kur bëhet fjalë ke shëndetësia, duhet heqim dorë nga kjo lloj kontrolli. Mirë, po deri sot nuk është bërë, nuk mund ta bëjmë neve nga kjo studio, por neve mund bëjmë këtë që gjithmonë e marr me rezervë. Pikpyetja është gjithmonë, është një nënvlerësim apo është një mbivlerësim i situatës, sepse gjithmonë kam frikë që nuk është një raport transparent. Nuk ka funksionuar kurrë shëndeti publik në vende diktatoriale, pra shëndeti publik do transparencën elementin kryesor dhe nuk është një element që karakterizon këtë lloj regjimesh transparencë. Edhe të përgatitemi mendërisht që sëmundje që vijnë nga viruse të tilla, derivate të Covidit apo ku diun, do të jenë të pranishme. Ne nuk kemi aq naiv sa që presim të na thonë, ne përdorim dhënat tona indirekte. Për shembull, një dhënë indirekte që përdori gjatë Covidit ishte nga lart shivesh sa ishin vendet parking në për spitale, sepse ka dhe satelite, ekzistojnë, apo sasia energjisë elektrike që shpenzohej në për qytetet, neve të bëjmë modelimet tona, apo sasia e medikamenteve dhe produkteve bazë medikamenteve që hynë, pra për të prodhuar nga industria. Pra mund të kuptosh se çfarë efekti ka pasur. Numri i telefonave celular që hapen apo që mbyllen, aktivizohen apo çaktivizohen, kjo të tregon ty popullatën po shkon për poshtë, po shkon për lart, si është fluksi demografik. Pra ka shumë elemente indirekte që neve mund t'i marrim. Këto janë disa prej atyre të cilët unë mund t'i bëj, mund t'i them edhe publikisht, dhe ka disa tjera që nuk thuhen dot publikisht. Për shëndetin publik në vendin ton, për fëmijët, duke dëgjuar edhe këto, pra që fëmijët në Kinë javë të tëra me kohë këto. Patjetër. Mendoni që ka një gjë që mund të bëhet, duhet bëhet këtu në pritje të një vale të mundshme, ndonjë vaksinimi mundshëm për këto stinoret apo çfarë? Jo, nuk ka, sidomos për mikoplazmën nuk ekziston. Vaksina RSV-ja do hyjë dhe është një diçka që gjithmonë kemi pasur, nuk është asgjë e re. Madje është një virus i tillë që kalkulimi nga CDC-ja është që brenda vitit të dytë të jetës të gjithë fëmijët janë infektuar me RSV. Është aq i gjithë pranishëm. Për sa i përket gripit, nuk kemi akoma ndonjë alert për grip më të fortë. Për shembull, vjet ka pasur alert për grip pak më të fortë, si vjet nuk është se ka ndonjë alert të këtij tipi. Unë do thoja vetëm fëmijët që janë kanë probleme, që kanë sëmundje, se ka dhe fëmijë të smur, atëherë këta ndoshta vaksinën e gripit duhet ta marrin parasysh se kjo është e pranishme tek ne. Edhe të tregojnë më shumë kujdes. Dhe në fakt ne tek ne duhet kishte mbaru fushata e vaksinimit ndaj gripit, po si vjet neve po shohim rënje, nuk flas për fëmijët, flas për të vjetrit tani, shohim rënje të pranimit të vaksinës gripit. Pra, gjithë ato është ai haraçi që paguhet gjithmonë. Pra, nuk duan të bëjnë vaksinën. Nuk, ka rënë, ka qenë më e pranuar pak vite më parë, ka rënë pranimi i kësaj vaksine. Për shkak të edhe mënyra se gjithë gjërat që ndodhen. Të gjithë narrativës që përdor rreth vaksinave të pandemisë. Shuaj gjithmonë mund bësh një punë, po prish tre tjera, kështu që duhet të kesh gjithmonë balancën e situatës.